Kryetari i Partisë Socialiste, Edi Rama, i shoqëruar nga bashkëshortja Linda, u uruan sot të gjithë besimtarve ortodoks, gëzuar festën e Pashkëve. Kreu socialist i përcolli urimet më të përzemërta kryepeshkopit Anastasia Anullatos gjatë vizitës së zhvilluar në selin e kishës ortodokse autoqefale. Kryesocialisti Rama ka preferuar të ndajë një urim të thjeshtë në fund të kësaj vizite. Gëzuar Pashkët, gëzuar. Gëzuar Pashkët, gëzuar.